Prokurori i përgjithshëm Garland përballet me pyetjet të GOP-s për autoritetin e prokurorit në çështjen e Hunter Biden. Republikanët e dhomës përfaqësuese u poleshën me prokurorin e përgjithshëm Mary Garland, duke akuzuar atë dhe departamentin e drejtësisë për armatizim të punës së departamentit në favor të djalit presidentit Joe Biden, Hunter. Dalja e Garland para komitetit gjyqësor të dhomës përfaqësuese ishte e parë në 2 vjet dhe erdhi në një moment të paprecedent historinë e departamentit. Ai po mbikëqyr dy çështje kundër Donald Trump, ish presidenti i parë që u përball me akuza penale dhe një tjetër kundër djalit presidentit në detyrë. Republikanët në komitet, të udhëhequr nga kryetari Jim Jordan, vendosën tonin me akuzat se Departamenti i Drejtësisë po favorizon familjen Biden, ndërsa synon kundërshtarin e tij Trump. Ka një hetim që mbron presidentin Biden. Është një tjetër që sulmon presidentin Trump, tha Jordan. Republikani i Ohios në deklaratën e tij hyrëse. Departamenti i Drejtësisë ka mbuluar të dy anët e ekuacionit. Garland, me kujdes dhe qëllimisht mbrojtja e agjencisë më të madhe zbatimit të ligjit në vend, më shumë se me 115.000 punonjës, në një kohë kur kërcënimet politike dhe fizike kundër agjentëve dhe familjeve të tyre janë në rritje. Detyra jonë nuk është të marrim urdhra nga presidenti, nga Kongresi apo nga dikush tjetër, por se kush dhe çfarë hetojmë penalista prokurori i përgjithshëm. A i shtoj, unë nuk jam avokati presidentit, do shtoj gjithashtu se nuk jam prokurori kongresit. Departamentit drejtësis punon për poplin Amerikan. Kjo ishe përgjigje zyrtare. Linja qëndrore e marrës në pyetjet në arsenalin republikanve rrethonte pretendimet se departamenti i drejtësis në ryrën në çështjen shumë vjeçare të Hunter Biden dhe se prokurori përgjegjës për atë çështje nuk kishte autoritetin e plot që i nevojitur për të ngritur akuzat nevojshme ndaj Bidenit më të rrit. Në fillim të seancës, deputeti republikan Mike Johnson nga Louisiana e pyeti Garland nëse kishte biseduar me dikën në selinë e FBI-t për hetimin e Hunter Biden. Përgjigja e prokurorit përgjithshëm filloi me një pauzë të gjatë para se të thoshte se nuk maj mend përgjigjen në kësaj pyetje, duke shtuar më vonë nuk besoi se e kam bërë. Garland më pasa në mënyrë të përsëritur, sa i qëllimisht i mbajti detajet e hetimit gjatë për të mbajtur një premtim për të mos ndryrë. Dëshmia e tij vjen gjithashtu pak më shumë se një javë pasi kryetari Kevin McCarthy nga Kalifornia nisi një hetim për shkarkimin e shefit të tij, presidentit Biden, në një fokus të veçantë në trajtimin e çështjes shumë vjeçare të Hunter Biden në Departamentin e Drejtësisë. Shtëpia e Bardhë ka hedhur poshtë hetimin e shkarkimit si të pabazë dhe ka punuar për të fokusuar bisedën në politikë. Ekipi ligjor i Hunter Biden nga ana tjetër ka shkuar në ofensiv kundër kritikëve të GOP-s e më së fundi ngriti pati kundër shërbimit të ardhurave të pranshme IRS-it, pasi dy nga agjentët e tij ngritën pretendime sinjalizuese në Kongres për trajtimin e hetimit. Republikanët pretendojnë se Departamenti i Drejtësisë, si nën Trump ashtu tani i Bidenit, ka dështuar të hetoj plotësisht akuzat kundër Bidenit më të ri duke filluar nga puna e tij në bordin e kompanisë ukrainase të energjisë Burisma deri te dosjet e tij tatimore në Kaliforni dhe Washington DC. Një hetim për Hunter Biden ishte drejtuar prokurorit të Shtetit Bashkuar për Delaware-in, i emëruar nga Trumpi David Weiss, i cili ngarën vazhdoi për të përfunduar hetimin për ta izoluar atë nga pretendimet e një ndërhyrje politike. Garland i dha Weiss stasun këshilltarit special muajin e kaluar duke dhënë atij autoritet të gjerë për të hetuar raportet të gjitha të tij, por njëkohësisht ai më parë kishte pranuar dëshminë e fajësisë të vetë Hunter Biden. Garland tha se ai kishte mbajtur qëllimisht distancën e tij për të mbajtur një premtim për të mos ndryrë. Mënyra për të mos ndryrë ishte të mos hetoj një hetim, tha Garland. Weiss, që nga viti 2018, ka mbikëqyrë drejtimin e përditshëm të hetimit, dhe një tjetër kryetar special, Jack Smith, është përgjegjës për hetimin e Trump. Megjithëse Garland mbar fjalën në fundit për të dy si prokurori i përgjithshëm, Garland tha se askush në shtëpinë e Bardhë nuk i ka thënë atij apo zyrtarëve të tjerë të lartë të Departamentit të Drejtësisë udhëzime për trajtimin e hetimit të Hunter Biden. Demokratët nga ana e tyre u përpoqën të përqendroheshin në çështje të tjera të drejtësisë penale, duke përfshirë terrorizmin familje, krimet e urrejtjes dhe dhunën me armë. Përfaqësuesi Jerry Nadler, demokrati më i lartë në komitet, dënoi atë që i quajti fokus i republikanëve në teoritë konspirative të diskredituara gjatë rreth Hunter Biden dhe një laptopi që thuhet se i përkiste atij. Ky është qëllimi i tyre, ata duan të ndajnë këtë vend e të na bëjnë qeverinë tonë të duket sikur është e prishur, tha Nadler. Por demokratët punuan për të minuar ata që ata shohin si keq informim republikan
në mbrojtjen e tyre të vazhdueshme ndaj Trumpit, cili tani është kandidat kryesor republikan për sfiduar Biden në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Ata thonë se republikanët po përpiqen të heqin vëmendjen nga sfidat ligjore të ish-presidentit dhe ta kthejnë në një qendër negative të vëmendjes së Bidenit. Javën e kaluar Vice përdori atë autoritet të ri për të patitur Hunter Biden për akuzat federale të armëve të zjarre, duke vendosur çështjen në rrugën e duhur të një gjyqi të mundshëm, ndërsa zgjedhjet e vitit 2024 afrohen. Jordan, së bashku me kryetaret republikan, të mbikëqyrës dhe mënyrave dhe mjeteve, nisën një tim për trajtimin e çështjes nga Vice, i cili u ha për herë të parë në vitin 2018 pasi dy agjentë të IRS-it pretendojnë në dëshminë e Kongresit të mbajtjes së Departamentit të Drejtësisë ndërhyri në mënyrë të pahishme në punën e tyre për të ndaluar hetimet.